unë për hirtë së vërtetës gjatë këtyre 2-3 ave për arsye personale të disa të qështje të shëndetit që i kshelën pasdore, po që janë të kaluar shumë mirë. Nuk kam qënë shumë janë nga zhruar publikisht, a i sa edhe ju jeni, jeni shqetsuar. Unë duhet t'ju them me bindje të plotë se duhet të ruajmë kujtesën. Në mënyrë që të jemi koherent dhe të jemi të vërtet. Dhe kujtesa është kjo që reforma u miroton me 140 vota. Ju dini shumë mirë, unë kam qenë kryetar parlamenti dhe kam luajtur një rol të rëndësishëm që reformat miratoi me 140 vota dhe të dështonte plani Edi Ramës për ta përçarë Partinë Demokratike atë natë, ose që ta përçante që atë natë Partinë Demokratike. Edhe kjo gjë funksionoi, por reforma u zhndrua në rama formë, si që a kam thënë rrugës, sepse çdo gjë, më pas, në kolonat kryesore, u bë në kundërshtim me kushtetutën. Dhe të mos bëjmë sikur si dim faktet, se u kam thënë, do të them, pa u lodhur. Prokurori i përgjithshëm u zëvendësua me 69 vota.